E kam një gjakovar sonte, mysafir, e kam Fatosin. Fatos, mbiemrin? Test, test. Një, dy, part, part. E kanë padit një dy familjar, një dy dasmor, cilët e kanë kontraktu gjatë këtyne mujve të fundit. Djali jam është DJ, është kameraman edhe sheh. Qysh ka mundësi? Kurse gruan e kam montazhiere. Mi se ju gjetë me më së gjetë sepse na kanë ndodhë neve. Çka ju ka ndodhë juve? Një ditë, a? Qa po, a s'po më nin ti mua ku o problemi? A? Pej bazenit, vish pak. Erdë të dhe ashtë dashme që aty u konë me eraunë. Kur e kom pa vllavin tem, dul o hajde nuse konga, dul vllavi jem, vesh kur u lidh incizimi, vllavi jem u marteke me djalin e Zenit, këtë voglin. Çka po del TikTok? SD karta, u më hup, edhe për mos m'ja nal darshmen që aty, incizimin, unë e marr një huazim, një SD kart tjetër. Ba. Një darsëm tjetër. Unë e kum shkru e në fillim të incizimit që kjo darsëm është e nuk është e bazume e ngjarjet vërtet. Edhe e pranun këta këtë fakt. Po, për ku di këta? Si vjet martuhet vllau e ma shumë e kom për montazh, sa e vllau i keq mu pa. Me mujt me ma qitë. Gjestin. Tyrën e gjestit Me të me vllau. kombinua. Kisha pas qef me të pyet, çka je me profesion? Gjakovar.